scăzut. Një ngjarje e rëndë ka tronditur zonën tuaj. Ju e njihnit? Po, po, një familje shumë e mirë. Dhe ku e dëgjojmë ndajmë u befasuam. Këta femër e përdorin si plash tregu. Me e shesin dhe e blejnë si duan. Po, në të përtejtë se një vajzë shumë e mirë. Jam rritur me këta këtu. Me të jatën e vajzës. Njërës të tanë jam. Ju e njihnit edhe çiftin, marrëdhënie që kishte me njëri tjetrin? Jo, jo, jo. Ata në Amerikë. Nuk e njihnin faktikisht. Po, shkaku ishte në ndarë, ata kishin një vit e kusur. Dhe, kjo është një ngjarje. Në te nuk dim, flasim kot. Jetonin në afër familjet në Amerikë, dini gjë? Po ti më thanë që është në Madagaskar, në fshati Gjerë. Po se si është e vërteta? Po dhe këtu, vajzë e shumë vajzë e mirë. Sa losëm e fëmi tanë, ku ishte dine këtu. Gjatë verës, apo periudhat caktuara, vinte këtu e frekuentonte fshatin tuaj? Vinte, në Fier. Po si këto rënuan këtu pasez, ata kanë 15 vjetë i maniku, mirë 15 vjetë. Kjo është... Pra keni mbetur të shokuar nga kjo ngjarje? Nuk lëshon dot fjalë. Faleminderit. Fare rizor nuk kemi, po e njohi, e kemi patur komshi, do me dhenë gjysë së gjyqi, kanë jetuar këtu. Tani me që më thatë mua këta gazetarët nuk i di, që është vërë në Amerikë, qupe mukës. Unë mukën e kam njohur njeri të mirë, ka punuar i fje mirë këtu në Ngraçan, basi në Ngraçan shkoj në Fierë. Nga Fierë i doli lotaria shkoj në Amerikë. Ande e pasaj nuk di gje më mtej unë. Vajza sa vje që është të largohë? Nuk di gje. Unë flasë vetë për mukën e për tjatin e mukët, për fëmijit e mukës unë nuk flasë do se nuk i njohë. Jeni shokuar kur keni marrë vesh këtë ngjarje? Po se mos e di unë se ishte ajo e mukës. Ne dëgjojmë që vra një në Amerikë vra u bashoti, po se nëse na eshe se qyshe tek nuk dim gjerë. Tani që e morët vesh? Tashi po ajo do të vjen keqe dhe për indi shka që nuk e njef, jo për atë e që këtë veç. Po tashi këto fatisi janë dodin, që të themi mene. Në dërgjohë. Atëherë, sa po keni mësuar këtë ngjarje të rëndë, ndërkohë që vajza e ndjerë është mikesh e vajzave tuaja. Po. Sa ju ka shokuar kjo ngjarje? Jemi ndjerë shumë keq. Kam qartë. Bile vajza më ka hedhur në foto. Në Instagram. Ajo më dha lajmin. Pastaj për të siguruar mora një shoqen time që e ka dhe ajo ta me kanos. Në vajzën e kunatë, për të siguruar më tepër se nuk më besoj. Pra ju e mbani mend të vogël që kur ishte këtu në fshat dhe lonte me vajzat tuaja? Lonte me vajzat e mia dhe ato vazhdojnë flasin edhe sot, komunikojnë me këto rrjetet sociale. Çfarë u tregonte vajzave, si e kishte marrëdhënien me bashortin? A, për këtë pjesë nuk e di, po vajza më tha që kishte tani në një vit e ca dy edhe i kishte hequr fotot. Fotot që kishte me burrin. Kishte hequr edhe e tha, unë nuk e gasmova, tha po. Thash, mendova, tha, e mendova vetë, tha që kjo mund t'jetë ndarë. Tani. Edhe kështu. Misha ta nuk i tregonte diçka për jetën e saj personale, po vërsi se ishin mikesh apo jo? Jo, jo. Vitëm, të dinte që ajo punonte në bankë, ishte vajzë shumë e mirë, edhe atje kishte marrë certifikatat ndryshme si që japin këta për vlerësime dhe për punë. Edhe nga kjo e mora dhe shqe, ishte vajzë e mirë shumë. Ai, si duket ka dashur të mërë të vajzë, nuk e di, punë e ti, kush e di. Faleminderit.